Specialistët e qarkullimit rrugor arrestuan të mërkurën në flagrancë disa drejtues mjetesh në Durrës të cilët u kapën në gjendje të dehur në timon. Si pas policisë, shtetas me inicialet e B, 35 vjeç, panues në Shijak, dhe në G, 50 vjeç, panues në Durrës, u kapën nga shërbimet e policisë duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur. Po kushtu, shtetasi me inicialet G, H, 50 vjeç, banues në Durrës, pasi u kap nga shërbimet e policisë duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur dhe pa leje drejtimej. Policia tha se shtetasi me inicialet D, Z, 39 vjeç, banues në Durrës, pasi automjeti që drejtonte në gjendje të dehur është përplasur me një autobus. Si pasoj, janë shkaktuar vetëm dëme të mëdha materiale. Materialet i kaluan prokurorisë pranë juridiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme. Të hejnë, policia tha se ndaloi shtetasin me inicialet MG, 61 vjeç, banues në Durrës, pasi ditën e djeshme, duke drejtuar automjetin, ka aksidentuar shtetasen me inicialet HK, 72 vjeçe, banuese në Durrës, e cila humbi jetën në spital. Po kështu ndaloi shtetasin me inicialet BT, 51 vjeç, pasi u kap nga shërbimet e policisë duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur dhe pa leje drejtimi, shtetasin me inicialet AS, 37 vjeç, banues në Durrës, pasi u kap nga shërbimet e policisë duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur. Ky është aksioni i policisë që është zhvilluar gjatë ditës së mërkurë dhe të enjte në rrugët e qytetit të Durrësit.